Shoqata patriotike e Çamëria së fundmi ka mbajtur kuvendin e 4 të zgjedhor në të cilin ka zgjedhur përfaqësuesit e rinj. Rrugëtimi i kësaj shoqate lidhet ngushtë me historinë e Kosovës e proceset e ndryshme politike deri tek pavarësia e mëtutje. Kryetari i nderi kësaj shoqate Nexhmi Muçiçi ka folur për kohën kur u themelua kjo shoqat e më pas edhe si ishin hapat e parë. Kur filluam në këtë aktivitet me 21 shtator të vitit 2016, asnjëherë nuk e kemi menduar se do të vi një dit kaq madhështore dhe të ketë përkrahje kaq të fuqishme si ju kësot në salë. Prandaj, po bëhen gati 8 vite në aktivitetet të shumta, por çdoherë duke patur kujdes dhe çdoherë duke u koordinuar me Tiranën zyrtare e në veçanti me Zotin Shpëtimi Drizi, i cili na këshilloj, na uzoj, me punu dhe ne asnjëherë mos me gabu. Dhe për këtë, jo jemi shumë njës. Me siguri që kemi qenë të vetëdishëm se kemi marrë një barë të rëndë, ndoshta më të rëndën pas luftës u shtri shlimtarët Kosovës. Dhe se ishëm të vetëdishëm se proceset duhet të ecin paralel me proceset e Kosovës dhe të Shqipërisë dhe ne nuk kemi dashën në asë një mënyrë që të dëmtojmë apo të bim ndesh me to. Pra gjatë këtyre viteve, jemi munduar asë sa kemi patër mundësi dhe të njohuri që tredhen tonë Çamërinë sa do pak të nxjerrin nga ai moçal i thellë. Nuk e di sa ja kemi dalë, por nuk e di sa ja kemi dalë të përfasojmë edhe në institucionet vendore, por edhe në Shqipëri, që unë besoj se ne ka hapur dyrë dhe ne kanë pritur mirë, sepse mendoj se kemi qenë të kapshëm dhe disi të argumentueshëm në veprimtarinë tonë sensibilizuese për çështën çame. Kur kemi tentuar të hapim derë edhe në arenën ndërkombëtare, disi kemi hasur në mirë kuptim, por jo që na kanë dhënë hapësinë e duhur, sepse ndërkombëtarët janë bajagë të kujdesshëm për këtë çështje. Kryetari kësaj shoqate për mandatin e radhës u zgjedh Besim Dinolli nga Ferizaj. Ai ka thënë se pavarësisht sfidave do të punojnë në çështjen e Çamërisë. Është kënaqësi e veçantë për mua që në emrin tim si kryetar i sapo zgjedhur t'ju përshëndes përzemërsisht. Është një ndjesi dhe përgjegjësi e veçantë të marrësh besimin e të gjithë delegatëve. Falenderoj edhe përfaqësuesit e Zotit Shpëtimi Drizi për praninë e tyre. Një fjalë e popullit thot, i nderuari të nderat. Ju falenderoj nga zemra edhe ju të nderuar antarë të kësis për mbështetjen pa hezitim. Mbështetja juaj më obligon të jem në ballë të detyrave bashkë me ju në rrugtimin e shejt për çështjen e Çamëve. Ju premtoj se do bashkëpunojmë me të gjithë ju të nderuar. Prandaj dera është e hapur për bashkëpunim. Përveç pjesës zyrtare, në këtë takim pati edhe program argëtues.